Veprim e qëllim të nëzitje së tensioneve e ka quajtur Krye Ministri i Kosovës afrimin e forcave serbe rrëth 50 metra afer kufirit me Kosovën në afërsi të fshatrave kufitare të kamenicës. Në një reagim në Facebook, a i ka shkruar se këto trupa u ljarguan pasje vërajtën se institucionet e Kosovës po i për cilin lëvizjet e tyre. Institucionet përkatëse të sigurisë e Republikës o Kosovës kanë detektuar me këto lëvisje provokuese nga ushtëria e sërbis të cilat kanë përsunim dzitjen e tensioneve. e kanë parë që i kemi vërejtër dhe gjiruar kanë ikur me shpeci e janë larguar për në brendi të teritorit të tyre, ndërko Serbia vazhdën të nëzis tensione në përmjet veprimeve hibridit duke synuar destabilizimin e rajonit me gjithse hapsira për këto manovra po ingushtohet dita ditës e Serbia është arsuetuar se po kryen të aktivitetet të regullta. Ministria e mbrojtjet se Serbis ka lëshuar një komunikat për media, ku ka thënë se është angazhuar në pengimin e kontrabandës me dru. Në postimin në rjetet sociale, shien pjestar të forcave të armatosura të sërbis në zonën e siguris toksore duke kryrë dëtyrat të reguta për sigurimin e linjes administrative në përputhje me marveshjet ushtarako teknike dhe të gjitha marveshjet e tjera të nënshkruara. Forcat e sëpuzuara të siguris që përmend kurti në media të cilat kanë rënë në kontakt me pjestar të forcave të armatosura të sërbis në lokacionin e përmendur në fakt janë kontrabande pyjeve të prejra ilegalisht nga teritori sërbis shëndrore, i cili ndryshe është këthyër në një biznes ilegal fitim prurës. Njohës e i siguris Avni Islami thëtë se reagimi i kryeministrit është i drejt dhe i matur. Lidhur me afrimin e forcave të armatosurat të Serbis, a i thëtë se Serbia me veprimet të tila ka përsunim të ambaj në presion Kosovën dhe bashkësi interkomptare. Provokimit të tila nuk uh, mendoj që do të ketë uh, veprim ose aksion ose ndërhyrje në rana territorit Kosovës, por është ndërhyrje psikologjek ndaj shtetit Kosovës, sepse gjdo ndërhyrje e, e qizmë së ushtarit sërb kem da e aljansës plantike, sepse vetë aljansëa vërë atlantike është garantose e sovranitetit dhe integritetit teritorial, teritorial të kësor e aeror. Prandaj, gjithdo të cënimi i sovranitetit do të ishte cënim dhe jalancës vërë atlantike. Përveç rëmbimit të pëlecve në afërsi të kufirit, që u pas presionit të bashkësis në tërkomptare, Serbia e ka afruar rushtri në afërsi të kufirit me Kosovën edhe në majnë e 2023. e në shtatorin e vitit të kaluar, kur një grupi armatosur serbësh e kryen sulmin terrorist në Bajnsk. Shkaku i këtyre veprimeve së fundi, Kryeministri Albin Kurti kërkoj nga NATO-ja që ta këthaj zonën të kësore të sigurisë në një perimetër prej 5 km është për kufirit të Kosovës me Serbin. Por misioni i këforit në Kosovë në një përgjizje për kohën nuk e ka përmendur mundësin e rikëthimje të zonës të sigurisë me Serbin, por thanë se zona e sigurisë u relaksua pletësisht në vitin 2015 në këfar kanë deklaruar vazhdimisht se situata e sigurisë është e qitë dhe se kanë komunikim të mirë e korekt me të gjitha forcat e armatosura në rajon.